Ndodhi mrekullia, Adriana Matoshi kryen me sukses operacionin në tru. Aktori Adriana Matoshi ka kryer me sukses operacionin në tru pas ridiagnostikimit me tumor në tru. Lajmin e bën të ditur mediat e Kosovës. Pritet që në orët në vijim të dalin detajet të reja për gjendjen shëndetësore të artistes, e cila ka rrëmbyer zemrat e mira shqiptarve që mbajtën dhe një marshim sensibiliteti për çështjen e saj. Adriana mposhti tumorin, partneri i saj reagon pas operacionit të suksesshëm. Aktori Adriana Matoshi ka kryer me sukses operacionin në tru. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i partnerit të aktores, i cili ka konfirmuar edhe njëherë se operacioni ka dalë me sukses dhe patjetër nuk ka harruar të falenderoj Zotin.